dhe gjitha këto informacione na i sjell Flora dhe po ashtu nëse ka ndonjë ngjarje që ka veçuar për ditën e sotme. Mirëmëngjesi Flore dashur, po më dëgjon tani? Brikena, mirëmëngjesi edhe për ty në studio dhe për të gjithë teleshikueset. Pse bre vikendeve me ty Brikena nuk po dëgjohemi mirë? Pse? Flora, më vje keq, nuk të dëgjova mirë dhe njëtë lutem? Pse po them vikendeve, po e kemi këtë lashe, të dëgjohemi mirë, të miremi vesh. Mjafton që të shohim. Apo ta nisemi kështu me buzëqeshje pak. Mjafton të shohim po kështu të buzëqeshur dhe plot pozitivitet, edhe për të tjerat ja bëjmë disi. Po Flor, çfarë moti do të mbaj sot? Patjetër. Po, Brikena, sot është para parë të mbaj mot me diell dhe vrancira të shpërndara në mëngjes në ulësira parashihet të ketë mjegull dhe sigurisht ata të cilët tashmë janë zgjuar dhe shkojnë në vendin e punës e kanë parë që në këtë mëngjes ka mjegull. Temperaturat minimale do të lëvizin nga 0 deri në 3 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale 15 deri në 18 gradë Celsius. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, temperatura maksimale me 18 gradë Celsius do të shënoj në Prizren dhe në Gjakov. Në kryeqytet, temperatura maksimale për ditën e sotme do të arrijë në 17 gradë Celsius, temperatura e njëjtë do të jetë edhe në Pejnë, Istok, Malishev dhe në Kamenicë. Në Mitrovicë, Ferizaj dhe Gjilan, temperatura maksimale për ditën e sotme do të arrijë në 16 gradë Celsius, ndërsa Dragoshin e kemi me 15 gradë Celsius maksimalen. Brikera, pra, ky është edhe parashikimi i motit për ditën e sotme, the edhe ti në fillim që ndoshta nuk kemi mësuar me këto temperaturat i kemi në këto muaj të fundit të vitit, të kemi me ftohtë edhe pse më ngjej se i përshtatet. Mirë, po gjatë ditës po ndrojnë, kemi një më të mirë. Paksa me mjegull, por që ja, dihet tashmë me sinën e vjetës dhe kjo është më se e pritur, Flor. Po Flora, ndonjë ngjarje që ke veçuar për sot? Po, Brikena, kemi disa ngjarje që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme në orën 12:00 mbahen homazhe me rastin e 35 vjetore të rënjes së rënjeve të kombit Afrim Zhetia dhe Fare Fazleun. Në orën 13:00 mbahen homazhe te vendi i Në orën 17:00, Partia Demokratike e Kosovës mban konventin e partisë. Me këtë rast, kandidati i PDK-s për kryeministër Bedri Hamza shpalos programin qeverisës për zgjedhjet nacionale. Në orën 18:00, kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj takohet me strukturat udhëheqëse të Degës Aleancës në Pej, ku do të bëhet prezantimi i kandidatëve për deputet. Këto janë tre ngjarjet kryesore, Brikena, që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme, përderisa për ngjarje tjera sigurisht do të përcillen nëpërmjet edicion informative. Dhe ne, Flore, do të ritakohemi sërish me të ftuarin tënd, apo jo? Pa tjetër, ne pas pak do të takohemi sërish, Brikena, edhe me një intervist që ka të bëjë me trajnimin për lëshimin e superheronjeve në klinikën e pediatrisë dhe me mysafirën të cilën tashme e kemi të caktuar, do të diskutojmë rreth këtij trajnimi, sigurisht edhe qëllimet që është një trajnim shumë i mirë, aktivitet shumë i mirë ndaj këtyre fëmijëve në klinikën e pediatrisë, mirë për më shumë informacione, pas pak minutash do të shihemi sërish. Patjetër. Flor, faleminderit për gjitha këto informacione për të paraqitjet tënde të parë.